Je mi rikthyer. Je mi rikthyer në spektaklin tuaj pas marketingut dhe humorit që kemi përcjell në vazhdim. Ne ecim tutje me një personazh tepër të veçantë, absolutisht në shërbim të kombit. Njeriu dëshmitari i kohës e i lirisë, dëshmitari i asaj që quhet gjithçka e piramid për të vërtetuar se shqiptarët bën shumë dhe mbi ta u bën krime të shumta. Zonë e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, vjen profesor doktor Nusret Plana. Hello, profesor Nusret Plana. Si, profesor, anusin, avdovës. Ata në vërën në të njërën, të si, profesor? Mirë, falim nërtë, mirë nejmë. U lodhe sot? Bashku lodhëm pak, po ja ka vle. Ishte një ditë e bujshme. Po, shumë e vërtet. Sot kur po e xhirojmë këtë mision, në realitet është një qershori, dita e fëmijëve. Në gjithë botën fëmijët festojnë. Sot festojnë edhe tek ne. Festojnë me lule, të veshur bukur edhe. Por ju, në realitet, në vazhdhe në aktiviteteve tuaja të fuqishme, të pandalshme, këtu e 20 e sa vjet. Në realitet, kur po të anonçoja po mendoja, e të quajta dëshmitarin e lirisë. Fillimisht, rezistencë, parulla, grup, sensibilizim, i adheut, i njerëzve të adheut, që ta fillojmë rezistencën edhe luftën për shirimin e Kosovës. Burg, masa saj në aktivitete pa fond dhe një dit në luftë. Protagonisti asaj që quhej zëri lirisë, zëri Kosovës, ju fletë Kosova e lirë. Pra pa ti mikrofonit që ndronë të një armatën e quaj, letjen 4, 5, 10, 15, një armatë shqiptare, po qëndronë të pranë mikrofonit Nusret Plana. Pas kësaj, thjesht po të bohën një 24 vjeta, luft për të dëshmuar krimet sërbe, në realitet, krimet sërbe në 150 apo më shumë vjetë. Më të e përse një shekull e gjysmë. Më tepër se një shekull e gjysë. Në më tepër se një shekull e gjysë, jenë vrasë shumë shqiptarë. Shumë. Për fatë keqë miliona. Lirisht mund të thë miliona. Pse miliona? Sepse nuk janë të vrarë vetëm ata që vritën me plombë. Inderurin e. Unë i bile jo rralë herë e thëmë kështu për i dhimbjes të madhe që e ndjejë në shpirë dhe në zemër për gjithë ato vrasë, krimi, barbari dhe mizori që i ka bërë ushtëria dhe policia barbare sërbë mbi ne për gëte dy shekuj me radhë, e thëmë si është e mundur me imbjetu gjitha tyre krimeve, gjitha ti genocidi, gëte dy shekuj me radhë, kjo racë shqiptare, Pellaz Gojliro Dardane, përkacisht shqiptare, e cila pas një dyshim është racë me bukur në botë, racë inteligente, racë punëtore, dhe jashtë që për fatkeq në gjelëzojnë edhe të tjerët për të mirët që i kemi, për traditat dhe zakonit tipike shqiptare që i kemi. Jemi humanista, jemi solidar, jemi të dashtun, jemi të dhimshëm, nuk kem bërë krime asë dzezën bitë të tjertë kur, kur në kur se kemi pushtu asë kënd, por gjitha këto dzezën aranë hisë, ne dhe them, o zëtës jeshtë mundur me imbjetu gjithë këtyre katrahurave, ky popull ka që i vojtur dhe ka që liri dashës. Por në nën tjetër, këthejmë, pak edhe hatrohem edhe në popullin tim, them, me gjithë të mirat që i ka, që nuk i kanë të tjerë disa i kemë shumë të mira, dhe dalojnë shumë, i kanë edhe tri defekte që unë shpesheri për sërist, i edhine për promovime të shumë të deri në Australinë e lërgët, që janë harresa e kujtesës historike 1, bajraktarizmi 2, servilizmi ndajt huajve 3, janë defekte të shumë të uara, defekte që shumë shpesh gjithuajnë, unë thëm që janë gjenetike për fatkesh, sepse leqen nuk i zvëgluam asë njëherë. Po përna për cilën? Por edhe përna, po avansojmë për fatkesh me këto fenomene negative dhe të shëmtura, dhe veç një fakt mund të mërë një parasysh. Është e dhimshme kur e thua dhe paraksajri një jetë bukur dhe të shëndosh dhe këti opinioni dhe këti publiku të shkëllqyshëm, edhe një fakt të dhimshëm. Si mërë është e mundur, ky popull ka që vjetër, me gjuhën më të vjetër në botë që kanë pranuar shkencëtarët më eminent në botë. Të harroj kaq shpejt dhe kaq lehtë, mërë në moment të dashur vëllezër e motra. Nuk ka racë në botë, nuk ka popull në botë që ushqen armikun barbar me duart e veta
si që ushqejnë shqiptarët, e dhimshme, te për dhimshme, e pafalshme, sepse vetëm fëmi i dashur na im na i kanë vra 1432 nga vitin 1981 deri në vitin 1999. 1392 na i kanë vra vetëm luftën e fundit gjenocidale 1998-99. Edhe 40 na i kanë vra në periudhën e vitit 1981-1997 që bëjnë 1432. Dhe nuk janë veç këta. A ka edhe shumë shumë, jo. Ka edhe më tepër, sepse plot nona 7 zona që për fatkeq edhe më tutje nuk i dim të gjitha, por 10 prej tyre i dim emra dhe mbiemra që janë vra me foshnjë tyre në bark, në muajin e 7, 8 dhe 9 shtat zanis. Bilet një 2-3 për i tyre dim të sakt, se kemi në librin tem dhe thanëm shaj lazit, të cila shumë meritori që ka punu për këtë libër, të jash zakonshëm, fëmijët shqiptarë, viktimat gjenocidit, shtetërorët Serbis, fashiste, nga vitin 1989, po 1989-1989, dhe kur i shekta fëmi, dë bukur, si yjet, ti ka vra një nga një, sigur me qenë zëgjt puleve, me gjektocin më të madhe, aq barbar, aq mizor, janë kjo racë, karpatiane, sa që, kur kthesh, dhe thua zëtë, krejti kemi përjetu këto, ta shqyqër zëtët i kemi edhe në libra, faktet, dëshmit, argumentet, fotografit, gjerimit, ju edini, i doshon e mveç filma i kam dikun janë i qitë. Filma dokumentar që e dëshmojnë 4 ciprish gjendocidin sërbi shqiptarët që kam punuar realisht me bashkëpunëtorët e mi, sepse asë gjithë kam bërë vetëm. Vetëm nuk bëhet asë një punë e mirë. Me ekip, të tërë, me bashkëpunëtor, bashkëmendimtar, bashkëveprimtar, bashkë idealista, etjerë, në më hanë janë bërë gjithë këto mija e miliona fakte dhe dëshmi. Dhe janë sintetizu në këtë librin, nuk them libri im, edhe pse ka emrin tim, po ky libër e dashur e rini shqiptare, lirisht mund them dhe kam thonë shumë herë është Bibël dhe Kur'an për shqiptarët. Terrori sërbis, pushtuese mbi shqiptarët, 1824-1999. Që nga koha Garashaninit? Është në 9 gjuhë botërore. Shqip, anglisht, frëngjisht, gjermanisht, turqisht, sërbisht, macedonisht, japonisht, suedisht. Dhe është promovuar në të gjitha qendrat më të njohura evropiane dhe botërore, madje deri në Australinë e Largët. Vetëm në Afrikë nuk është promovuar. Dhe kur i kemi plasuar dhe kemi shpërndarë krejt këto fakte dhe dëshmi, me datë, me ditë, me emër, me mbiemër, 1432 fëmijë me fotoportretet e tyre që veç kur i shesa fëmijë të bukur kanë qenë, të plasë zemra dhe thua Zotë, si është e mundur me qenë kaq vetvrasës ne shqiptarët e shkret, kaq trush për larë, mërne me menë populli dashur, nuk ka ditë Zotit që nuk ja japim dhorat ne sërbis fashiste minimumi 1 milion, 2 milion euro në ditë, duke i blerë madhra të kontaminuara, madhra kancerogene. Dhe çdo ditë, çdo natë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit, se 25 vite rresht, bën që unë me ekipën time krejt botën i shpërndoj këto fakte dhe i them popullit tim, shiqë çka ka të bën ky armik barbar, ky popullim për fatkeq çdo ditë është. Atë çomën sa bahë janë nisur me produktet. Dhe jap 1 milion, 2 milion euro në ditë, para ja qenë Beogradit dhe i thot faleminderit që më vrave. Për fjalën faleminderit që më dhunuat, faleminderit që më dëgjët, faleminderit që më dëbuat me miliona shqiptarë nga trojet tua. Si më është e mundur me qenë kaq vetvrasës, kaq trush për lorë? O Zot, si është e mundur? Jo për faktet tua, po për fjalën tënde shumë dorë këtu. Faleminderit. Profesor i nderuar, ke hy tek promocione, edhe po flasim pak para për promocionet. Pequj promocione, promovim i të vërtetës në përgjithë botën, në Australi, në Amerikë, në Evropë, në Azi, a në pjesë të Azis, sepse keni qenë në Japonia, në vende të tjera, ku keni promovu këtë libër që është dëshmia më e gjallë dhe fare nuk ka nevojë, të tjerët kanë nevojë gjithmonë me dhonë argumente dhe dëshmi, por institucionet tona kur paraqiten para tyre s'kanë nevojë që këtë segment me u mytë, po duhet me mendu në aspektin politik edhe strategjik. A, kur nevojitën argumentet janë këtu. Kretja. Në, e keni promovuar gjithandej dhe ditëve të fundit keni qenë dhe në shtetet e bashkuarat e Amerikës, pak maheret edhe në Evropë. Shumë e vërtet. Si shkoj kjo, se do të kthehemi te kjo tema e fëmijëve. Po, realisht në shumicën e qendrave evropiane dhe botërore, është promovuar se tashmë është aktual ky libër, pra fëmijët shqiptarë,
në Kosovë viktimat të gjenocidit shtetëror të Serbisë 1989-1999 me arsyen e vetme që opinioni përparimtar evropian dhe botëror të di për gjithë krime dhe për këto mizori që ne ka bërë Serbia fashiste dhe cila në asnjë rast nuk pendohet, në asnjë rast nuk kërkon falje që ne ka bërë gjithë të zeza. Dhe kretë të zeza i kanë bërë në kombinim dhe më thonë shteti fashist serb me kishën famkeqe ortodoxe serbe dhe me Akademinë e Arteve dhe Shkencave të Serbisë. Merrni me mena, kjo trio famkeqe që është e keqja njerëzimit. Nuk është veç e keqja shqiptarëve, sepse ju them me bindje të plotë se un jam thjesht një shqiptar, një luftëtar i lirisë, edhe pse nuk e kam uniformën, edhe më tutje të ushtrisë lirëtare të Kosovës, jam betuar të jem ushtari i popullit tim deri në frymën e fundit dhe të jem misionar ta denoncoj gjenocidin dhe barbarinë serbe për dy shekuj me radhë. Merrni me mend popullit dashur. Akademikët e tyre, dy prej tyre, po i përmendja dhe po i citoj